Përshëndetje, përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pagjur. Mi jemi live këtu në Report TV ku ditën e sotme do të sillim historinë e një 55 vjeçari nga Vaçari dashur miq, i cili pasi humbi bashkëshorten, ata u divorcuan, humbi kontaktet dhe me dy fëmijët e tij dhe pse janë në moshë madhore. Bëhet fjalë për Besnik Agën, 55 vjeç nga Vaçari, i cili ka humbur çdo kontakti me fëmijët përpara 6 viteve, me djalin e tij 22 vjeçar, por dhe me vajzën e cila është 23 vjeç. E ka ardhur në studion e emisionit pa gjurmë për të rrëfyer momentet më delikate dhe më të vështira të jetës së tij, por për të bërë dhe një apel nga këtë studio për dy fëmijët që ka 6 vite që nuk u dëgjon zërin. Besnik Aga, përshëndetje dhe mirë se erdhe. 6 vite që s'ke kontakte me dy fëmijët. Po. T'ka marrë malli. Shumë. Ka marrë malli. Okej, qetësohu. Të kuptoj. Mund të mbështetesh tek arritja dhe të rehatohesh. Qetësohu, e kuptoj dhe për shkak të emocioneve të dridhet buzat e kësa flet për dy fëmijët e tu dhe kuptohet qartë, por më lejo të përshëndes edhe juristën Nexhi Beqiri. Përshëndetje Nexhi dhe mirëserde. Përshëndetje Odeta. Një tjetër baba që duket që sot e ka të vështirë të flasë, dridhet i gjithë kur kujton fëmijët që ka humbur kontaktet me ta pas divorcit që pati. Nëna është larguar me fëmijët jashtë Shqipërisë, dyshohet që jeton në Itali dhe ky baba s'ka asnjë kontakt. Natyrisht kur marrëdhëniet nuk janë mirë brenda familjes, është e dyanshme ajo gjë. Më thënë, ndosë që diçka shmangut nga ana e prindrëve dhe njëkosisht diçka tjetër shmangut nga ana e fëmijëve. Kështu që të kesh marrëdhënie shumë të mira brenda familjes është një sukses. Është një sukses. Është një sukses dhe familje të cilat, do të thonë, e kanë edhe moshën e tretë të paqt, të bukur, janë pikërisht ato familje që kanë punuar gjithë jetën për të mbajtur marrëdhënie të mirë me fëmijët e tyre. Tani se ku ka qëndruar, si thua, historia, ne do e dëgjojmë sot rrëfimin nga defekti i kësaj marrëdhënie, ndoshta ju do ta thoni dhe më mirë dhe ndoshta dhe fëmijët kur ta dëgjojnë, ndoshta të reflektojnë edhe më shumë për të rivendosur marrëdhënien se gjithsesi është babai i dy fëmijëve. Është babai i dy fëmijëve. Pasuria më e madhe pikërisht ato dy fëmijë. E qartë. Janë, për këtë baba. Besnik, unë do të bëj disa pyetje ditën e sotme që ti na tregosh historinë se si u njohe me nënën e dy fëmijëve, çfarë ndodhi mes te dhe asaj që ju më pas u divorcuat, por fillimisht më lejo të prezantoj një material që ne kemi përgatitur pikërisht për historinë tuaj, Besnik, dhe rikthehemi në studio. Një babai i penduar për gabimet e së shkuarës kërkon të rilidh kontaktet me dy fëmijët e tij tashmë të rritur. 55 vjeçari nga fshati Vaçari kryeqytetit, Besnik Aga, për 6 vitesh nuk ka dëgjuar zërin vajzës dhe djalit, dhe malli për ta shtohet çdo ditë. Ishte viti 1998 kur Besniku Asakoe, një 26 vjeçar, njihet me dashurinë e jetës së tij, Bukurie Caka, një lidhje dashurie që përfundoi në altar shumë shpejt. Teksa 4 vitet e parë të martesës ishin të lumtura mes çiftit. Mes tyre nisën konfliktet e para, kur dy fëmijët e tyre erdhën në jetë, Irini dhe Kristi. Besniku mbeti pa punë dhe pati të vështirë të gjente një tjetër. Kushtet ekonomike po bëheshin të vështira për familjen e re. Kur familjari nuk mundi t'ju siguronte të ardhurat e tyre, të dajnë gjendur në këto rrethana, fillon të konsumojë alkool. Nuk do të ishte kjo e vetmja arsye që çoi në divorcin e çiftit, por dhe xhelozia e tepërt e Besnikut dhe bashkëshortes së tij. Në këto kushte, Bukurie Caka i drejtoi dyerve të gjykatës për të zgjidhur martesën që tashmë kishte ardhur drejt fundit. Gjykata vendos që dy fëmijët të qëndrojnë me nënën, ndërsa babai të kishte të drejtat e takimit dhe pensionin mujor ndaj fëmijëve. Bukurie së bashku me vajzën dhe djalin emigruan në shtetin fqinj në Itali për një jetë më të mirë. 55 vjeçari përfundoi krejt i vetëm dhe pas një kontakt me dy fëmijët e tij. Pas 6 vitesh, 55 vjeçari i penduar për gabimet që ka bërë në të kaluarën, kërkon një mundësi nga dy fëmijët e tij. Kjo është historia e Besnik Agës, dashur miq, 55 vjeçari, i cili sot jeton i vetëm në Vaçar dhe nuk ka kontakte me dy fëmijët e tij. Besnik, si e njohur me Bukurien? Me vlerësi, u njohët me dashuri vet? Që e dashuri kalendare po për të bërë për shembull
ma pa pa diskutueshme për shemb puta puta motën me gjithë burrën e motrës. Ju po e qartë, ju u njohët për para shumë vitesh, më ke treguar që i njohur e vitit 1998-99, me bukurie. Vene e mashe për meni njërë, se nuk u njohëm, për i thashe diska shumë të avash, do nënë... Po që në cika, ti u martove më pas? Martove më pas. Si shkoj mardhënja jote? Si thonë, dashuri me shikim të parë. Dashuri me shikim të parë. Por qëfar ndodhi me steje dhe bukurie? Sepse kjo dashuri me shikim të parë nuk zjati shumë në vite. Po, unë abuzoja e qik marë alkohol ku ishë në familje dhe këtu u pëshën qik rëthanat dhe nuk dhjetë se leqinoja... A, ti ke abuzuar me alkoholin? Shëgjërinë në mje, shëgjërinë e keqe. Edhe i për numër e telefonit... Lëdhe dhe njëri ju që më marë... Telefon e gruas? Ja, telefon e gruas, telefon e shpis. Va i për zhë njëri ju? Ja, zhë njëri ju, njëri që ma frontën punë në ndërtim. Se kom pësumëna shumë kohë në ndërtim edhe para ushtërije edhe këtu në Shqipërije edhe... I dashu Besnik, e kuptoj që gjëndja juaj nuk është fort e mirë dhe unë do mundohem ditën e sot me së bashku me Nexhin dhe për teleshikusit të sqarojmë qartë të gjithë historinë e jetës tuaj dhe pa dyshim që ditën e sot me do bëjmë të pa mundrën që të lidhemi me Italinë, sepse fëmijët jetojnë Italina këtë reguar. Po... E ndjenë mungesën e tyre. Të kujtohet era e fundit kër i ke takuar? Po të jetër. Takove djalin dhe vajzën? E në punë, djalin takove, erdi e vajzën në spital. Qëfar mbarë nga takimi fundit? Qëfar të kujtohet nga takimi fundit me vajzën? I lafë që i thash, ku ishe me familje, ma e men të tjetër nën që i thash, ma s'pashe s'patën e mamën, a s'patën e babet, se të dy e mi zhjutër në kabime, thash, se shkollin në kërërë për kim, që i thosh e unë, kena, jo për këshumë lipë për petarë, për kena, jo të shë mirë, gjëndëndej, thash, ti ke njëzit u, i thash, u kam njëzit e mi, thash, jo të shë mirë, thash. Besnik, ti i ke thënë vajzës takimin e fundi që mos ta kesh fatin e nënës dhe babajt, për shkak se ju undat. Dhe të regove që kishim gabime, pse ku gabove ti? Qëfar bërë ti që kjo martes i erdi fundi? Ti më të regove që ishe përdëru si alkoholit, por gjatë kohës që ti ishe konsumu si alkoholit, e ke dhunuar gruan të ndë? Se nuk e kam dhunuar, po... Por qëfar? Qëfar ka ndodhur? Besnik, qetësohu. E kuptoj, qetësohu. Stafi do kujdeset që të sjelli dhe pakuj. E kuptoj që i ke shumë të vështirë mes ditën e sot me të flasësh dhe të tregosh ato momente. Te e të vështira që ke kaluar një jetën tënde, sepse e kuptoj qartë të kam përbalë që kur fletë për divorcin, për ndarjen dhe këthesh, vite pas e përjeton shumë ndarjen, sidomos me dy fëmijët e tu, të cilet të kanë ardhur dhe të kanë takuar për erë të fundit për para 6 viteve, kur ti ke qënë një gjëndje jo të mirë fizike dhe ke qënë i shtruar në spital. Zujani Gji, e komentojmë pak sa bashkë, sepse nuk dua ta vendosë në siklete, kuptoj që nuk është një gjëndje të flasi dhe nuk dua dhe të ti bëj pyetje për... është një baba i cili është ndarë, të rëgonë që ka qënë përdoru si alkoholit, nuk ka qënë i përgjeshën shumë për familjen e ti. Ky mund të ke qënë dhe shkaku i ndarjes, besojun, apo jo, Besnik? Dhe shumë shkaku i ndarjes, nuk dhjetë që të qarë bëja kërë pi alkohol. Nuk dhjetë qëfar bëja? Haroje shumë gjëra, i lija mëzore. Por gruaja qëfar ju thoshte në ato kohë? Qërtonë dhe. Po sa vite keni ndejtur bashkë? Me fëmijë dhe me bashkëshortën, sa vite keni... Diku 5 vite, janë lidhu në 98, 99 dhe janë darë në 2002, Zojan Nexhi. Diku 5 vite. 5 vite, 4-5 vite kanë qëndruar bashkë. Dhe kanë si një 2 fëmijë. Ishëm Greqi, ishëm mirë rahatë parë, u keqë kuptove herë aty prej muhabet, natën që a qohën spitalë për të lindur, po i gjetëm zi dhe se më thanë të mjekët ishe, më thanë të mjekët, të ti të bëvijë që është punë, së shkejës të gjë, nuk e është punë e kronikë, thë. Jo, unë duat të të pyes... I përvesh të punës, në mori... Qa keqë kuptim ishte? Qfar keqë kuptove ti?
Sigur flisën me telepati, me... Me dikë tjetër? Me dikë tjetër. Pra, ti u kishë kuptu me se gruaja mund të trathonte? Një pulsën e dorës, unë... Ti mendoje që gruaja të trathonte në atë kohë? Në atë kohë. Në momentin që ti e dyshove këtë gjë, çfarë ndodhi mes te dhe gruas? Vinë disa komshi ku si qonë shtëpi, disa komshi që i kom pasur aty, bishin shtëpi ku si qonë shtëpi, a e shkonde, të kishe mjell, domate, zezarvate, gjëra... Por, mos t'i temi të gjitha detajet, Besnik, në momentin që gruaja vendosi të linte, në 2002-shin, çfarë ndodhi kur ajo iku? Që mori fëmijë dhe u largua? Po, u sotë barbarisht me ta përnoj gabimin, si... Uzut? Uzum ashpër. Për çfarë uzut ashpër në atë ditë? Kishe kaluar angë në depresion, edhe i thash kishe kuar, thash, me doktorin, si që të smurë e ngrishi. Ti e ka akuzuar se atë ka tratuar? E ka akuzuar dy herë, do një herë, tha, të një tha, ke bërë e treta e vërtet, tha, si të aknin... Besnik, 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 që mos të flasim shumë dhe të përgojojmë një grua e cila nuk mund të ketë rathuar asë njerë, po për shkak të dyshimeve, xhelozisë që ti ke patur, e ke akuzuar vazhdimisht. Por sot, pas kaq vitesh, e ke kuptuar që ke gabuar? E ke kuptuar thellë. E ke kuptuar thellë. Je munduar për gjatë tyre viteve t'i kërkosh falje asaj zonje? Po... E vetëm në mënyrë t'i ulëm gjunje, t'i kërkosh falje, domon... E qartë, Besnik. Zonja Nexhi. Po bën në diçka më shumë se sa që t'i ulet në gjunj. Sepse të thuash publikisht që i kërkoj falje bashkëshortes, të cilën unë e kam akuzuar pa të drejtë, i kam bërë sherr, ndoshta dhe ka dënuar sepse nuk po pohon plotësisht këtë gjë, do thotë është si thuash një falje, një kërkim falje shumë solem. Kështu që në këtë që po thot sot, nuk e di se si është situata e tij, dhe e ka ndier ndër vite mungesën e saj. E kanë djerë që po t'ishte pranë me bashkëshortën dhe dy fëmijët, do t'kishte dhe vetë, zotëria një gjendje të ndryshme shpirtërore, një jetë tjetër, afektive, një jetë përsëri materiale e tjetër, do t'a kishte krenë ndryshe, kështu që e kanë djerë mbas kaq vitesh. Gjithë problemi sot qëndron që zotëria ka ardhur në këtë studio sepse kërkon që dy fëmijët e tij t'i takojë, t'i jetë lidhje apo jo, kështu është problemi. Të ketë të rivendosi marrëdhëniet me fëmijët. Është qartë. Në këtë moshë që është zotëria kërkon që gjëja më nëse gruaja, nëse gruaja për shkak të gjithë konflikteve që ka pasur në familje, sepse Besniku është i ndërgjeshëm që asnjë grua, asnjë nën nuk mund të qëndrojë të mbajë partnerin e saj për hir të fëmijëve kur ai është përdorues i alkoolit, kur ai akuzon pa të drejtë, është i papërgjegjshëm. Dhe ti në një farë mënyrë Besnik po e pranon në këtë studio që në atë periudhë që ke qenë i martuar, ke qenë i papërgjegjshëm. Po qenë i papërgjegjshëm. As i grua nuk mund të ri, normalisht do kërkoj divorcin, por fëmijët të cilët se kanë kthyer kokën pas kur për babain e tyre Zoja Nexhi? Jo, e ka patur marrëdhënie derisa para 6 vjetësh ka qenë takimi i fundit. Para 6 vjetësh ka qenë takimi i fundit. Edhe më tha bajzë sa më shkëto të kenë bab. Po, djali mori telefon që e kishtë për punë edhe qipëse një lojë një gjohë, kur kaloja angës dhe depreson në bëjshë një lojë me telefonit, nuk është të rëmë me prej këtë donë që... E qartë, por pëse i humbe kontaktet me fëmijët? Pëse fëmijët nuk të morën më në telefon? Po, i ka thonë djali se u zhura me djali në shqytë motrës. Pëse u zhura me djalin? E goditur në shpull, ke faqet. E ke goditur djalin me shpull? Por djali sa vjecë, është i rritur? Ishte i rritur. Por pse e bërë këtë veprim? Pse djalin e goditur me shpull? Pas në hitë telefonin, më pyqin njëzit ko ke telefonin, ko ke telefonin, e së në hitë, sa se të shkita marë. Aje, asë punë së të kështë bënë, e mandë në tëpë, kështë hejgjë dhe kardën. Besnik, në të gjëndje në të cilën ti ndodhër sot, jeton i vetën fare? I vetën fare. Kush kujdeset për ju? Vllai i vogël, vllai i madh. Ti çfarë mendon? Pse fëmijët nuk të kontaktojnë? Nuk jam i zoti, nuk jam i zoti ti maj ata nuk kontaktojnë. Nuk je i zoti ti mbash fëmijët. Por ata janë në moshë madhore, janë të rritur dhe mund ta mbajnë veten e tyre. Por çfarë ka ndodhur? Mirë me djalin, na tregove episodin që e ke goditur dhe ai
u largua dhe s'të mori më telefon. Edhe më vajzën e pa të godit e erë, unë rrasë gjeluzie, po... Pra ti ke qenë i dhunshëm, ke ushtruar dhunë dhe i tyre. Ushtruar dhunë edhe dhe i basë, edhe ja kujtova herë në punë ku më ndamë, i thashtë, të kongë godit e erë, thamë shma menë para, babë, që të thuat, i thashtë. Por, a i ke kërkuar në njerë falje? A i ke kërkuar në njerë falje, por... Të kërkuar falje, thashtë, unë ku më spjarë të kërë, thashtë, do të kenë kontakt me ju, thashtë që t'i putën punët, t'i përbishme punës, thashtë në nga vendimi e në fund, thashtë më stej punës të shumë për nesë. Zoja Nexhi, kjo është situata, sepse unë do bëjtë pa mundur që ditën e sot me zonjën Bukurie, pra nënën e dy fëmijëve të Besnikut, të kemi një lidhje telefonike me shpresën që aja do na përgjigjet, që fëmijët të kenë kontakte. Situata dhe gjendja në të cilën ndodhet Besniku nuk është fort e mirë. Janë dy vëllezër që kujdesen për të. Për shkak të divorcit, ndarje me fëmijëve, pa dyshim që i ka sill probleme të rënda edhe nga ana psikologjike që nuk është i trajtuar dhe nuk ka mundësi të trajtohet. Dhe kjo është fatkeqësi. Jo, fakti që dy vëllezërit e vet kujdesen për Besnikun, normalisht ata e din gjendjen, ndoshta edhe gjendjen shëndetësore, gjendjen mendore e tërë, dhe ma mërmëndje që e bëjnë kujdesin e duhur. E qartë. Por nuk e din nëse dhe ju meni dhe ilaçet caktuara në mënyrë që ta përmirësoni pak dhe gjendjen tuaj. Marrë, ata ilaçet më japin më shumë harmoni, për të folë nuk pusin fizikun e punës. E qartë. Atëre, çfarë është e rëndësishme? Nuk e di, a meni një asistent? Marë asistent, në japin. Po, asistent. Gjithë problemi dhe unë e mendoj që Besniku ka ardhur në këtu studje për të rivendosur marrëdhënien me dy fëmijët. Fëmijët tani janë të rritur dhe gjykojnë, janë të përgjegjshëm nga ana ligjore, kështu që janë të përgjegjshëm për veprimet që bëjnë. Natyrisht këtu nuk flasim për detyrimin që kanë ata për babajnë, nuk flasim për detyrimin ligjor, sepse normalisht këtu shteti i jep një asistencë duke patur parasysh gjendjen e tij. Ne këtu flasim për, si thua, për një ndjenjë dashurie për babajnë e tyre, pavarësisht se mund t'i ketë rënduar babai ata të dy, djalin dhe vajzën, duhet ata të mendojnë që është babai i tyre biologjik. Edhe nëse ja ka bërë borxh, ata duhet gjejnë mënyrën se janë të rinj, janë të shkolluar, jetojnë në një botë të qytetëruar, aq më tepër që janë dhe në Itali, kështu që ata duhet të mendojnë se si mundin të japin një mbështetje shpirtërore babait të tyre, po pse jo edhe materiale. Ne duhet të mësojmë, po pra, ne duhet të mësojmë dhe ndoshta edhe të nxisim këto reagime pozitive të njerëzve që deri në fund të jetës ata duhet të kujdesen për prindrit. Jo të gjithë fati i ka dhënë atyre një mendje të ndritur, ju ka dhënë fuqi fizike, ju ka dhënë mundësi shkollimi, mundësi që të sigurojnë jetën e tyre. Tani nuk është e ndershme, nuk është humane që të jetojnë vetë shumë mirë nga ana ekonomike, të jenë stabilizuar dhe shumë mirë që janë. Dhe mos të kthejnë kokën. Por ama diçka, jo diçka, po shumë çka duhet bëjmë për babain e tyre. Që nga fati tyre që e ka maman dhe jetojnë ndoshta edhe bashkë, po babai nuk është njëri, si thua, i largët, është babai që ka sjell në jetë i mirë, i keq, ai është babai. Atë nuk mund të bëhet baba tjetër, edhe kur të adaptojnë. Që të rrisin që bebe dhe lart, ndoshta ndonjëherë njerëzit thonë që ky është babai im. Por prapë në fund të fundit të gjithë ne kemi parë histori nga më të çuditshme, që fëmijët kërkojnë origjinën e tyre, kërkojnë babain e tyre. Jo që ata e kanë njohur, jo që ata e kanë njohur dhe besoj se e duan babain e tyre. Por shumë pak vite kanë jetuar me babain e tyre, se divorci ka ndodhur shumë herët. Por ajo që më bën mes Besnikut dhe partneres së tij. Ajo që më bën shumë për shqipi është që një burr edhe shqiptar, ndoshta edhe jo shumë i shkolluar, ka kurajën të thotë që shiko, në këtë jetë kam bërë zullume, kam bërë gabime, e pra kam keq trajtuar, edhe fëmijët kam guxuar, i kam qelluar. Por duhet të mendojmë që ashtu ka qenë gjendja e tij, domethënë ndoshta ashtu e ka menduar që domethënë ka të drejtën për të bërë qelluar. Po si mund të them ne pa përgjeshëm se duhet të kemi efektin e alkoolit. E pra, domethënë me efektin e alkoolit nuk justifikohet asnjë gjë. Jo, nuk ka justifikim. Por në kuptimin që nuk ka qenë mirë. Se pasojat asaj dhune të ushtruar ja ku janë sot. Pra. Ka ngelur i vetëm që fëmijët ja larguar, gruaja është larguar, ka humbur familje, ka humbur gjithçka. Nuk ka qenë mirë dhe emocionalisht. Më thënë nga një gabim dhe një njerëzit shkojnë në gabimin e dytë dhe në gabimin e tretë. Dhe se kuptohet. E rëndësishme është që ata sot që e shikojnë nëpërmjet këtij emisioni, të mundet të mendohen pak më tepër se sa janë menduar deri tani. Por të rivendosur marrëdhëniet me babain e tyre dhe për sa vite jetë do të jetojë babai i tyre, ata të paktën shpirtërisht të ndjehen se nuk i mbetën borxh në këtë jetë,
babai të tyre biologjik. E qartë. Besnik, ndihesh mirë? Po. Sepse dua të të pyes, nëse vajza dhe djali juaj janë duke na ndjekur, po të shikojnë ty në ekran, çfarë do i thuash ti djali dhe vajzës? Besnik, do shta kujton momentet e trishta që ke kaluar ma ta dhe sot e ketë vështim nga të studio. Gjallë dhe vajzë do t'i shenë që më pyt një e mua për një gjë që se, jo se e kom pasur jetën sheshe, sheshe, po më pyt një e mua se edhe unë babë jam drejtë të marrë frymë për ju. Ka marrë malli për zërin e tyre? Po. Më shumë për vajzën apo për djalin? Më shumë për vajzën që kam rritur, po me djalin ndaj edhe tillët edhe tëmblët. Kurse me vajzën du majë distancë, është vajzë. Me djalin ke momente edhe të mira dhe të këqija, po më tregon? Po, mund të bëri shaka, kështu që... Ja shaka, do mund të tregoj histori... A jemi gati në këtë momente që ne ta marrim në telefon bukurien? Ti e ke një numër të saj, sepse na i ke vënë dhe ne në dispozicion. Nga ty e kemi gjetur. E ke kontaktuar ndonjëherë vetë? E kam kontaktuar para shumë vitit, kur nuk është shtuar natën. Po tani ajo të ka blokuar? Nuk përgjigjet hirjet e tua? Ka herë ka bërë blokuar, ka herë ka futë kompjuterin... Del sekretaria, e qartë, ta kam blokuar. Po numrat e fëmijëve nuk i ke? E kam pasë në numër në fëmijës, po ajin, thot, është, i kërën nga bim, thot, i pa disponushëm, pra ti nuk mundesh... I kërën nga bim, thot, i kësë person tjetër. E që është flesë sekretaria, mirë, regjia do më bëj, deli person tjetër, një person tjetër, pra nuk është numri saktë, për gjithë një person tjetër. Mirë, unë do mundohem ditën e sotme, pa e shqetsuar zonjën Bukurie, e cila i ka dhënë fund kësaj martese për para shumë viteve, dhe ndoshta mund këtë njësur një tjetër jetë, mund tjetër i martuar, mund këtë vazhduar jetën e sajnë, nuk kemi informacion, duat i kërkoj ndjes, ne do ta marim në telefon në këtë momente, ta kem zile në transmitim, më shumë për të folur për dy fëmijët e saj, për djalin dhe për vajzën, që është babai, Besniku, ky 55 vjeçar që jeton tashmë i vetëm, ka humbur gjithçka nga kjo jetë, ka humbur familjen, fëmijët, në kushte jo të mira, realisht jeton në zonën e Baqarit, në kushte jo të mira fizike, por qoftë ato psikologjike dhe janë vëllezrit të cilët kujdesen për Besnikun. Besnik, i ke njoftuar vëllezrit që do jesh sot në studion e emisionit pa gjurmë? Po, i qovë i zilë e blaj, a i që kujdeset e blaj... Nuk e njoftuar asë njëri sot? Jo, e kuptova. Leta kemi zile në transmitimi, lutem, e provojmë për të lidhur me zonjën, me partneren e Besnik Agës, një baba i cili nga kjo studio pranoj gjithçka që kishte bërë në familjen e ti, një përdërusi alkoolit, që ka ushtruar dhe dhundaj fëmijëve të ti, dhe këto ishte dhe shkaku që bashkëshortja që akuzoi për shumë herë për tradhti, vendosi të jepte të fund kësaj martese, të merrte fëmijët dhe të largohej. Dhe për vitin 2002, Besniku në një moshë të re ngeli i vetëm, duke vazhduar të pinte alkool. Telefonika di 3 4 9 2 1. Na del sekretaria dhe ne. Ndërkohë që e dëgjuam sekretarin, edhe ne nuk na u përgjigj që zonja Bukurie, ndoshta mund të jetë në orar pune, por unë jam e sigurt që pas emisionit ajo do na marri. Do na marri zonja Nexhi dhe është e rëndësishme që nga kjo studio, ndoshta edhe në emër të këtij 55 vjeçari të Besnik Agës, që e ka shumë të vështirë për të folur, për t'i dhënë një mesazh kësaj nëne. Jo, nëna. Ndaj këtij babait. Ajo ka jetën e saj. Ajo ka jetën e saj dhe Besniku nuk ka ardhur në studio për atë, sigurisht jo, për dy fëmijë. Ka ardhur për të dy fëmijët dhe është shumë e logjikshme, është shumë humane, shumë njerëzore që ai të rivendosi marrëdhëniet me dy fëmijët e tij. Ma merr mendje që pas këtij emisioni do jenë ata të parë që do telefonojnë në studion tuaj për të rivendosur këtë lloj marrëdhënies. Me babajnë atyre. Jam shumë e bindur. Fundfundit edhe janë shqiptarë, nuk janë aqë të ftohtë, aqë të papërgjeshëm që mos mendojnë për babajnë atyre. Mund këtë patur ndonjë një keq kuptim, si që sfjegoj vetë Besniku. E qartë, e qartë. Ai konflikt i cili mund t'i ketë lënduar për momentin, por kanë kaluar tashmë 6 vjetë dhe besoj se ndoshta dhe më përpara ato do të kishin ardhur, do të bisedonin me babajnë e tyre. Ashtu siç po bisedojmë ne në këtë studio, duke si thua e vënë zemrën në dorë që ja, i kam bërë.
Tani unë uroj me zemër, Besnik, që nga ky emision, fëmijët ta ndjekin nëpërmjet kanalit tonë në YouTube, të reagojnë dhe të të marrin në telefon. Nëse do t'i thuash diçka të fundit, djali dhe vajzës, unë të jap kohën në dispozicion. Ndoshta një thirrje që mund t'i bësh që të telefonojnë, se të ka marrë malli për zërin e tyre, të gjërë zërin e tyre. Djalët i thënë, tjetë mirë me shëndetet e me punë edhe... Të kujdeset shumë edhe... Edhe për motën, edhe për mamin. Uroj, Besnik, ta uroj me zemër, që fëmijët të lidhen dhe të kesh kontakte dhe unë ju bëthirje nga studio e emisionit pa gjurë, nëse janë duke në ndjekur, le të lidhen me redaksin tonë për t'i vënë në dispozicion numrin e babait të tyre, i cili vërtet është katandisur në kushte jo të mira, fizike dhe mendore, ku jeton i vetëm në Vaçar. Të falenderoj, Besnik, dhe do mbetemi bashkë në kontakt. Zoja Nexhi, të falenderoj dhe ju që u pata në studio mes ditën e sotme. Mirë dashumish, në këtë momente ne do të vazhdoj me të tjera histori, të tjera denoncime që vinë në redaksin e emisionit pa gjurëm, do të kalojmë pikërish në zonën e Kuçovës, do të flasim për babajnë e dy fëmive, Kasem Brisku, një 54 vjeçari i cili u largua dhe u zhduk në mënyrë të mistershme, në 27 shkurt të vitit 2018, për para 6 viteve dhe shkurtin e këti viti u mbushën 6 vite dhe familjarët e ende nuk kanë as informacion për Kasem Brisku. Ne do ndjekim një material që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Kasem Brisku nga komuna Kozare e Kuçovës rezulton i zhdukur për familjarët që prej datës 27 shkurt të vitit 2018. Ishte një natë e ftohtë dimri, kur Kasemi dhe bashkëshortja e tij Xhevairja ran për të fjetur dhe dy fëmijët e tyre gjithashtu. Rreth orës 3 të mëngjesit, vajza e familjes kërkon ndihmë tek prindrit, e trembur për shkak të motit të keq. Babai e lë të bijën të flinte me nënën e saj dhe largohet për në dhomën tjetër. Askujt nuk do t'i shkonte në mendje se prishja e gjumit atë natë dimri do të trazonte mendimet e 54 vjeçarit, i cili largohet papritur. Kur familjarët u zgjuan në mëngjes, Kasemi nuk ndodhej në dhomën e fëmijëve ku ishte shtrirë për të fjetur. Të alarmuar, ata i vijnë pas për ta kërkuar, por përveç derës së hapur dhe gjurmëve që kishte lënë 54 vjeçari, deri në fund të rrugicës asgjë nuk ishte mbetur tjetër. Celularin e kishte ende mjastëk, ndërsa paketën e cigareve e kishte marrë me vete. Shumë pikpyetje të asaj natë dimri ngri zhdukja e mistershme e Kasemit, ndërsa doli nga shtëpia me rrobat e gjumit. Familjarët bëjnë denoncim në polici, por pa mësuar asgjë për fatin e Kasemit. 54 vjeçari nuk vuante nga asnjë sëmundje, por qëndrimi i tij i menduar ndërsa pinte i mërzitur shumë cigare kishte rënë në sy të familjarëve, por jo se ai një ditë do të zhdukej papritur. Kjo është hera e parë për familjen që 54 vjeçari largohet pa komunikuar me askënd, ndërsa në DNA-n e tyre nuk ka patur konflikte. Nga Kasem Brisku dashumish do të kalojmë në një tjetër humbje, do të flasim për humbjen e Bardhi Alleshit nga Lushnja, një 58 vjeçar që dhe ai ka humbur në rrethana misterioze në 25 gusht të vitit 2009, përpara 15 viteve dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Bardhi Alleshit, që regjia më njëherë më ndihmoi me pasaportën televizive. Vendlindja Lushnje dhe humbi kontaktet po nga qyteti Lushnjës, nëse është ndoshe mirë, sot i bie tjetë Bardhi Alleshi 58 vjeç dhe gjurmët e fundit, kontaktet e fundit që familjarët kanë pasur me të, ka qënë 25.08.2009, 25 gusht 2009, kanë kaluar 15 vite nga jo ditë dhe nuk dije çfarë ka ndodhur me fatin e Bardhi Alleshit. Ne do ndjekim një material që kemi përgatitur për humbjen e 58 vjeçarit nga Lushnja dhe rikthehemi në studio. Kishte pak ditë që ishte kthyer nga Shqipëria, Bardhi Alleshi kishte vendosur që pas shumë viteve emigrim në Itali të jetonte përfundimisht bashkë me familja në qytetin e tij të lindjes. Ishte data 25 korrik i vitit 2009, kur Bardhi nuk ishte çmallur ende me familjen. Ai kishte pothuajse 10 vite që kishte emigruar drejt Italisë dhe ishte paisur me dokumenta të rregullta. Ai njihej atje me letra si Arben Alleshi, jetonte së bashku me kunetrit e tij në të njëjtën banesë dhe punonte në sektorin e ndërtimit. Pas vendosjes nga Italia drejt Shqipërisë, vëllezërit e bashkëshortes nuk kishin vënë asnjë shqetësim që të mund të ishte pohuar nga 58 vjeçari. Babai i dy vajzave kishte vendosur të largohej nga vendi i fqinj dhe të fillonte të ndërtonte një jetë të re në familjen e tij në Lushnjë.
Zhdukja e tij në mënyrë të mistershme, mëngjesin e 25 korrikut, ka habitur jo pak familjarët, si dhe këdo që e ka njohur. Atë mëngjes në të gdhirë, rreth orës 4:30 minuta, i ka thënë bashkëshorte se do dilte për të pirë një cigare, që nga ai moment, familjarët nuk kanë mundur të mësojnë asgjë lidhur me zhdukjen e pakuptim të bardhit. Ai është larguar pa pasur asnjë dokument me vete, ka dal nga shtëpia në lushnjë vetëm me rrobat e trupit, ndërsa nuk ka pasur me vete asgjë tjetër. Zhdukja e 58 vjeçarit i ka lënë familjarët me lot në sy dhe të vështruar nga ajo derë, nga u zhduk pa lënë asnjë gjurm. Nga Bardhi Alleshi do të kalojmë te Toli Shjau, një 55 vjeçar nga Elbasani dashumish që ka humbur kontaktet me familjen në 7 gusht të vitit kaluar nga gjinari i Elbasanit dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Toli Shjau. Dua të theksoj që 55 vjeçari kishte probleme të shëndetit mendor, ai është larguar nga banesa e tij mëngjesin e 7 gushtit dhe familjarët nuk kanë as informacion për Toli Shjau. Jeni duke parë foton e tij, kush e njeh mund të lidhet me Report TV, me redaksin ton, por edhe policin, pasi familjarët kanë bërë denoncim për humbjen dhe zhdukjen e Toli Shjaut, që kanë kaluar disa muaj dhe ende nuk dihet çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Në ndjekim materialin që kemi përgatitur dhe për Toli Shjaut dhe rikthehemi në studio. E përcolli me sy deri tek porta e shtëpisë së vëllan, ndërsa ky i fundit zhduket pa lënë asnjë gjurmë. Ishte data 7 gusht e këtij viti, kur Toli Shjau doli nga shtëpia ku jetonte me familjen për ecjen e mëngjesit, ashtu siç bënte çdo ditë. Ishte i vëllai Arbeni, ai që e pa për herë të fundit, ndërsa atë imazh nuk mundet ta largojë nga memoria e tij. Ndryshe nga herët e tjera, Toli nuk u kthye më, e ndërsa familjarët të mirakosur e kërkuan kudo, por pa asnjë rezultat. Ato gjithashtu bën një denoncim në policinë e Elbasanit, ku fatkeqësisht nuk mësuan asgjë për fatin e 55 vjeçarit. Një person i mbyllur, Toli nuk komunikonte shumë as me familjen dhe me askënd tjetër. Ai gjente qetësi në ecjet e vetme nëpër fshat. Ditën që u largua, Toli kishte të veshur një pal pantallona ngjyrë gri të errët, një këmish me kuadrate po në atë ngjyrë dhe një pal këpucë ngjyrë ulliri. Me vete nuk ka marrë as dokumentat e identifikimit apo ndonjë aparat celular, gjë që e bën edhe më të vështirë lokalizimin e vendodhjes së tij. Të shqetësuar, familjarët i drejtohen emisionit Pa Gjurmë si mundësia e vetme tashmë për të kërkuar 55 vjeçarin me shpresën për një lajm që do t'i qetësojë sadopak zemrën. Të dashumish, unë kërkoj ndihmën tuaj për çdo foto që ne nxjerrim në ekranin e Report TV, pikërisht nga studio e emisionit Pa Gjurmë, janë persona të zhdukur, persona të humbur që denoncojnë familjarët dhe kanë nevojë për ndihmën tonë, për ndihmën tuaj. Nëse ju i njihni, keni parë diku na ndihmoni, jeni të lutur të na ndihmoni me informacione. Mirë, do ndjekim reklamat në këtë moment dhe rikthehemi bashkë në pjesën e dytë. Mirë, jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashumiq dhe shpesh në studion e emisionit Pa Gjurmë vin denoncime të reja ku shumë persona na shkruajnë dhe kërkojnë miqësitë e humbura ndër vite. Dhe në këtë pjesë të dytë do të flasim për një histori, dy shok të cilët kanë humbur kontaktet prej shumë vitesh. Bëhet fjalë dashumiq për Piro Xhelilin. Ai është 88 vjeç dhe kërkon shokun e tij ushtar për para 60 viteve. Ndërkohë që 88 vjeçari banon me familjen e tij prej vitesh në shtetin italian dhe unë ta kem pas pak në një lidhje direkte nga Italia, ai do na kthej shumë vite pas, do të rregoj me nostalgji. Shoqërinë që ka pasur me mikun e tij ushtar, si humbi kontaktet dhe padyshim do t'i japi një mesazh nga studio e emisionit Pa Gjurmë me shpresën që ai mund ta dëgjojë dhe ata të rilidhin sërish të bashkë misin. Por kush është misia e Piro Xhelilit, këtij 88 vjeçari me ndue prengën që kërkohet sot nga studio e emisionit Pa Gjurmë? Ndjekemi një material që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Historia e sot me na kthen pas në kohë. Një 88 vjeçar nga Vlora është në kërkim të shokut të tij ushtar, që ka humbur kontaktet për 61 vitesh. Piro Xheli jeton në shtetin italian për disa vitesh dhe kërkon të gjej shokun e tij. Piro Xheli ishte komandant në repartin kundër aeror në Vlorë në vitin 1936. Në atë vit, ai lidh miqësi të ngushtë me një nga ushtarët e repartit, Ndue Prenga.
vetëm 20 vjeç asokoe, i rrëfen ati se kishin marrë partë drejt ushtar dhe kishte lënë nënën e sëmur në fshat, të gjithë e quanin duen si mashtrues dhe thuar të gënjeshtra për të mos vazhduar shërbimin e detyruar ushtarak. Piro vendosi t'i besoj fjalëve të ndue dhe ndaj e pleje për të vizituar nënën e ti në gjendje shtrati. A i nis disa letra ankuese në disa dek të ushtris për t'a liruar nga detyra shërbimit, e cila ishte detyruar të ndiqej për 4 vite. Ku ndue kthehet në repart, nëna e ti kishte ndëruar jetë. A i pas 2 vitesh, liruar nga shërbimi dhe të kthehej në shtëpi. Para se të largohej, shkoj të takonte Piron për t'a falenderuar dhe se nuk të haron të kur për ndimën. A i premtoj së të shkruante një letër, të misia e tyre do të vazhdonte. Piro i premtoj së të kthente përgjigje letrës e ti, por kjo nuk ndodhi kur. Ndue mbajti fjallën, por 88 vjeçari kishte humbur letrën dhe bashkë me letrën humbën kontaktet me mikun e ti, ndue e prenga. Ndaj Piro ndihet në faj për premtimin e pambajtur dhe dëshiron t'i kërkoj falje. Për 60 vite, pikërisht Piro Xhelili nuk e ka harruar shokun e tij dhe kjo duket që është një misi e vërtet, një misi që do kërkohet sot në studion e emisionit Pa Gjurmë, por padyshim do t'i jepen dhe mesazhe të forta për brezat që rriten në ditën e sotme. Mirë, dua më një herë mos humb kohë të përshëndes Piro Xhelilin. Ai është në Itali dhe ta kemi në këtë lidhje direkte. Zoti Xhelili, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje direkte dhe sot të dy së bashku do të flasim për një misi të vjetër. Ku ju nga kjo studio do kërkoni shokun tuaj të vjetër që keni njohur përpara 60 viteve në ambientet e ushtrisë ku ju punonit në atë kohë. Po, ashtu është. Mund të marrëfeni ditën e sotme, si e ke njohur personin që mban emrin Ndue Prenga? Ndue Prenga ka qenë një nga ushtarët më të mirë, më të disiplinuar dhe më i dashur. Por ai kishte probleme me familjen. Në atë ko kishte vetëm nënën. Dhe e kishte të sëmurë. Zoti Piro, në atë kohë juve çfarë funksioni keni patur? Në atë kohë çfarë funksioni keni patur në ushtrinë shqiptare? Isha komandant i baterisë kundërore Kanin Vlor. Në Kanin të Vlorës. Po. Së është rëndësishme të japim edhe vendin ku është zhvilluar ngjarja. Atëre ju po jepni Po jepni cilësi dhe vetit e ati ushtarit asaj kohë që ishte një ndër më të mirët dhe ra pikërisht në syrin tuaj, në atë kohë komandant. Çfarë ndodhi më pas? Si u lidh miësia e ngushtë mes teje dhe atit? Miësia aty me miësia u lidh sepse ai kishte nënën e tij së mur dhe i vini telegrame shpesh. Po. Që nëna e sëmur, nëna është në spital, nëna është gjendje të rëndë, i vini telegrame urgjent. Nga cili vend? Komandantë e ti. Duhet ka qenë o nga Mirdita, nga zona Mirditës, ose në atë zonë, zonë Mirditës. Mirdit Puk. Keni dyshuar, po. Ati, shumë kujtohet. Zoti Piro, po. Teksa po e lexoja në zyrën time historinë tuaj me detaje, më bëri përshtypje. Një komandant në atë kohë, i cili le të themi për sa i përket bazës ushtarake ku ishin ushtarët, ishte i pari që i komandonte ushtarët, ju e lidhët një mesi me një ushtar që ishte më i vogël në moshë se ju. Natyrisht ishte i vogël, po më lidhën hallet e tia. Problemet e tja që kishe, me nënën e smur, e kishe marë pa drejtësish ushtarë, sepse nuk ishe krapune në shpi. A, e kuptova. Këto me lidhën dhe më nëzitën që ta një moja, shkruam tre letra
një ministri të mbrojtjes, Bekir Ballukut, një degës ushtarake që kishte rekrutuar, dhe një komandanti të mbrojtjes kundërore. Biles këtë komandante të mbrojtjes kundërore, nga cilë ne vareshim, general Arif Hasko, e kam takuar dy herë dhe i kam kërkuar që të shikohet problemi ushtarit. Sepse në ato kohë ka qenë vështirë që një ushtar të merrte leje. Po, natyrisht se ishte edhe batre kundërore, do të thënë kishin gatishmëri, edhe kishim të vështirë. E kuptova. Po. Edhe duke qenë se ky djali i oficerëve u duket sikur tallej, vërtet? Por unë vërtetova që ai nuk tallej, ishte shumë i disiplinuar. Ishi pa kushtar, do të thënë, ai kur shkon të gurbesh alarm, si more që kalonim në përtopa dhe aparate, e radiolokator, ai vinte i pari, ishtë nërë të parë, gjithmonë. E kuptoj, Zoti Piro, ju i qëndruat afër dhe ishit i vetmi, le të themi që e mbështetët dhe e ndimuat që a i të merte lejen dhe të shkonte pra në nësëtis të Sëmur, në zonën e Mirditës, pra se ju kujtoni që ishte nga Mirdita. Nga Mirdita duhet jetë. Po, u arrit që të merresh leja? Leje, mori, i dhash leje, shkoj dhe erdi një dit për para afati. A, pas ka qënë shumë korekt. Po, ishe shumë korekt. Po, pser dhe para afati? Me tha, kisha merak, tha se mund të bia me vones kjoja leje, se në atë korë nuk ishe makina si që ka tani. E, kuptoj dhe... Por, nënën, tha, e la shumë së murë, tha. Edhe, gjithmonë kante. Mas një dite, në mos gaboj, mas një dite, erdhi telegrami tjetër. Që shkruaj? Nga spitali. Që shkruaj në një gjendje të rëndë, spitali. Unë, them drejten, për erë parë që pash telegram urgent me ato shiritën e kuq. E kuptoj, telegramet urgjente të asaj kohe, që kishin një shirit të kuq, që juve ju erdhin nga spitali, po? Po, e më tha, në gjëndë të rëndë, edhe thosh spitali, ishe shtruar ajo. Edhe, kur ma prorja i oficej, edhe i thash, më thirra të nduan i thash, edhe, ma sodi, sa ma sodi, ka vdeku nëra, tha, jo i thash, po, ilkider. Edhe, iku po, do me thë i derë djetalotët rëkopuj. Dhe shkoj atje në vëndin e tia, në fshatin e tia, vajti në spitali, i thanë që nëna ka dalur në gjendje shumë të rëndë, ka dal nga spitali. E kuptoj. Dohet ke qënë në spitalin e Rësheni. Në spitalin e Rëshenit. Me një me kam. Zoti Piro, pasi ushtarin atë ko, ndu e prenga, ju i dhatë leje dhe a i shkoj, fatkesisht e humbi nënën, ajo ndrojet për shkak të sëmundjes që kishte, nduja u këthy e sërish ushtar në zonën ku ju ishit, në Kanin të Vlorës. U këthy e në Kanin të Vlorës. Ju e vazhduat misin me këto ushtarë. Dhe dua të më tërgosh momentin që si unë datë, kur a i e mbaroi kohën, detyrimin ushtarak, të detyrushëm në atë kohë. Unë bëra gjitha të përpjekit me letra, këtë tregohet pak më lartë, do me thërë, jo adërgova ministrit mërojtjes dhe gjitha atyre që do me thërë, e zgjini problemin, pas një viti, e pak, ndosha, a e i ka ardhur lirimi, i erdi lirimi, edhe kjo ishe një gje madhe. Që arritët. Që arritët. Po, që arritët. E do me dhe thënë, a i mjëtët dhe në dhe mua dhe unë shkruaj letra.
Dhe në momentin që do largohesh nga atje, u përlot, më përqafoj dhe më tha, tha unë tha do të shkruaj një letër. Tha, kërkoj vetëm një, tha, që të më kthesh vetëm një letër, pasaj tha unë gjithë jetën nuk do ndajem. Unë atë letrën e mora pas një muaj gjysmë. Pra, ta dërgoj letrën, duja ta dërgoj letrën, e mbajti premtimin, në momenti që unë datë. Edhe e vura në sirta, në sirtarin e tavolinës zyrës. Po? Por, atje hynin edhe njerës kështu, usharë, oficerat e shërbimin. Po? Dhe, kur më desh muaj që shkruaja, nuk ishte, ajo, më humi adresa, dhe ti s'munde do të t'i ktheje përgjigje? Dhe s'munde a gjithë do të t'i. Kjo është a ishtë që më shqetëson mua. Edhe thërë. Kështu jendarë me ndue prengën, më lijo Pirot i apë të dhënat e shoku tuaj, ato që ju mbani mëndë, pra ne sot të da shumish jemi në kërkim të ndue prengës, i cili aktualisht si pas logaritjeve mund t'jetë diku 81 vjeqë, 81 vjeqë, Piro? Aty të 7-8-10, aty do jetë. 7-7 dhe në 80 vjeç, dhe vendlindja e ti mund të jetë të paktën mirë dita, si të shkujton Piro Xhelili. I bëjthirje familjes Prenga në zonën e mirë ditës, nëse janë duke në ndjekur të në ndimojnë për të arritur të gjetur ndue Prengën që i bjeti ediku të 7-7 dhe në 80 vjeç, si pas logarive që bën Piro Xhelili, kjo 88 vjeçar që është vëmua në këtë lidhje direkte nga Italia, po nga tregon historin e misis që arritin atë kohë të kryon të redhvite 63-65 me ushtarin ndue Prenga në zonën e Kaninës së Vlorës, dhe sot pas afro 60 viteve kërkon që ta ritakoj me shpresën që ai mund të jetë shëndoshe mirë dhe ndodhet në zonën e mirëditës, apo ndoshta pas viteve në 10, zoti Piro mund të ketë emigruar, si që ka ndodhur dhe me familjen tuaj. Po, edhe mundet. Nëse ai është duke na dëgjuar, apo do njoftohet për këtë mesazh, për këtë emision, çfarë do i thoshe nga studio e Pagjurmit? Ja, do i thoshe atë, do i kërkoj falje që nuk i kam shkruar, atëre. Atë, dhe do t'i uroja shëndet e lumturi familjare dhe një kohësisht që fëmijët e ti të ishin si Prenga. Ju atëherë keni qenë të rinj, por sot jeni bërë prindër, gjyshër, pa dyshim edhe ndue Prenga në bazë të moshës, llogarive që bëjmë, mund t'jetë bërë gjysh. Unë uroj që të na dëgjoj mes ditën e sotme dhe ta uroj me zemër që ne ta gjejmë sa më shpejt ndue Prengën, ku ju të rilithni kontaktet pas 60 viteve. Misi e humbur. Po, aje ka këto, do me thërë, në hundë kishe një nishan pak të zhvillua. A, të dukshëm, le të themi. Të dukshëm, po e kishe të dukshëm. Gjithsesi është e sigurt që pas 60 viteve, imazhi ti ka ndryshuar tërsisht. Ishe me trupë. Nga një djalëria i Zotës në një mosh. Në pak, ishe me trupë pak në mesatare. Ti bërë mirë që na i dhe këto detaje, por gjithsesi unë besoj që këto detaje dhe nuk mund të ndimoj shumë. A i nishani dukë shumë në fityr mund të ndimoj, përsa i përket trupit, mosha bënd të vetën. Pa tjetër, pa tjetër. Mirë, unë të falenderoj, zoti Piro, që të pata në këtë lidhje, në do mbetemi bashkë në kontakt e prezentuam për herë të parë në studion e emisionit Pa Gjurmë, dhe jam e sigurt që teleshikusit që janë duke në ndjekur nga zona e mirëditës, nëse do të njojnë, duhe Prengën, me njerë du nga telefonojnë. Të falenderoj dhe të përshëndes nga Tirana. Edhe unë ju falenderoj ju bëj për gjithë këtë gjithë bukur që bëni. Falenderit. Njërësit.
Falenderoj, zoti Piros, falenderoj dhe të përshëndes. Dua t'ju bëj thirrje gjithë teleshikuesve të Report TV, ata që na ndoqën me ditën e sotme, nëse kanë informacion për të gjitha pasaportat televizive që ne nxorëm nga Pagjurm, janë të lutur qoftë anonim të lidhen me studion e emisionit Pagjurm, u vazhdimisht jap kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund na shkruani edhe në faqen tonë të Facebook-ut Pagjurm Report TV. Ne bashkë takohemi nesër, mos haroni live ora 16, vetëm këtu në ekranin e Report TV. Faleminderit që më ndoqët, miru pafshim.